Tregoj një histori, do me thonë, që desha të blej një apartament sa po e nisa, do me thonë. Edhe futëm te gazeta Çelësi. Po, si gazeta Çelësi, më? Po më ke mu, më vlla. Si, po futëm ke gazeta Çelësi, më ke mu që me në po, po mu pastaj. Po, dakor, edhe tani futëm aty, edhe të shoh një apartament. Kur ishte një agjenci imobiliare aty, tha kërkojmë agjent shitjesh. Ha, si. Unë CV-n e kam gati, edhe nisa për kuriozitet. Pas 2 orëve më kontakton ajo e burimeve njerëzore të agjencisë. Të agjencisë. Edhe shkoj unë aty, marr gjitha diploma me doktoraturë, me ata gjitha, do të thonë se i kisha fut CV edhe duhet t'i verifikohet ajo, do të thonë se a janë. Edhe ishte një zyrë aty, një kamerë aty sipër. Edhe fillu duke bërë pyetje ajo, edhe pasi e pa realitetin e CV-s me personin përballë, do të thonë dokumentet si kisha dosjen aty. Edhe filloi duke shtri.